Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Mjeku zbulon sekretin. Ja si duhet të veproni nëse keni tension të lartë të gjakut. Në Amerikë po thua e se një në tre të rritur po jeton me presionin e lartë të gjakut. prandaj tema e rekomanduar dietike për personat e lartë me problemet të tensionit të lartë po bëhet gjithmonë në më shumë popullore në këto ditë. Por qëfar shkakton presion të lartë të gjakut? Zakonisht mos konsumi i perimeve dhe frutave të mjaftueshme mund të rezultoj në një konsum të lartë të, të natrymi dhe konsum të ullët të kaliumit, gjë që mund të kontribuje në zhvjëdhimin e presionit të lartë të gjakut. Pra, me presion të lartë të gjakut, ju rekomandoj që të keni një djetë të ullët në natrium dhe në yndyrë dhe duhet të shmangni urgjentisht këto ushqime. Turshit Turshit janë në super ushqime të ulta në kalori me yndyr, por ato janë gjithashtu të larta me vitaminën K, gjë që e ndihmon edhe gjakderdhjen e gjakut pas lëndimit e kjo është të mrekulueshme. Por ato janë të ngarkuara me natrium, një bishtajore e mesme siguron më shumë se 570 mg natrium, gjë që është më shumë se një e tretaj nevojës të përdiqme të rekomanduar. Pra, nëse jeni një person që vuani nga tensioni i lartë i gjakut, kufizoni fizoni me njërë marjen e turshive. Lakra turshi Lakra turshi është një nga përfitime shëndecore duke përfshirë këtu sigurisht vitaminën C dhe vitaminën K, hekurin dhe njësasit të mirë të fibrave. Por gjithashtu rritë sistemin të uaj imunitarë, por ju duhet të kufizoni sasin që ani ose të zjithni markat të ullëtat të natriumit. Një lakër të ushi ka më shumë se 460 mg natrium ose 19% të konsumit të uaj të rekomanduar ditor. Proshuta Proshuta nuk është të vetë mja por gjithashtu përmban vitaminën B, vitaminën B1, B2, B3, B6, B12, vitaminën D, si dhe mineralet të zinkut, hekuri dhe magnezit, të cilat janë gjithashtu thelbësore për një jetes të shëndechme. Por pse shumit se njështë vendien të frikësuar për të angrën? Beqënse është një ushqimi lartë me natrium, 3 feta përmbajnë nëre 270 mg natrium, ose dhe 4.5 g ndyrë. Prandaja është e menqur të provoni proshutën e gjelit dhe detit, për konsumë të ullet të natrium në vënd të proshutës normale. Qumështi Kur jeni duke u përpjekur për të ndërtuar muskujt, qumështi i plotës gjithja juaj me e mirë. Ajo siguron më shumë ndyrë se sa keni nevoj një filxan me qumësht përmbajnë. 8 gram e ndyrë. Nërsa nëse jeni një person me presion të lartë të gjakut, përvoni të konsumoni qumësh 2%. Pasit të gjitha dhuje dhe qumështet për maj në gjëndi të ngu për ndyrore që mund të qojë dheri në sulme në zemër. Tensioni lartë i gjakut mund tjetë është katrimtarë për zemërën, për trurin dhe për veshkat. Për posë kësaj, tensioni lartë i gjakut mund të shkaktoj komplikacionet të tjera të rënda të lëvizjeve të gjymëtyrve. Tensioni lartë i gjakut trajtojt me medikamente, por së pari Duhet të mësoni më shumë për ushqimet që e rrisin atët. Nëse dëshironi të shmang një rritjen e tensionit të gjakut, atër duhet t'jeni dorë shtërnguar me krypën, të kryenje më shumë aktivitet fizik dhe të ruan një formë më të mirë trupore. Në këtë video do jësë si edhim listën e detajuar të produkteve që ndikojnë në rritjen e tensionit të gjakut. Njësia a matë se tensionit të gjakut është milimetrë për decilitër. Tensioni matët me dy shifra. Shifra e parë të regonë si tensionin sistolik të gjakut dhe pikën më të lartë të presionin dhe i zemrës. Shifra e dy të, të regonë tensionin diastolik dhe pikën më të ullë të presionit ku zemrë e qëndronë me së dy rrahjeve. Ushime që duhet të iqë një menjërë nga djeta juaj ushqimore në rrasë se vuani nga tensioni atë, mishë e kuqë. Mishë i kuqë është i shishëm, po përmban shumë kolesterol dhe dëmton në zemrën dhe e në të gjakut. Si pas të dënave, një sasi prej 400 gram mishë i gatuar përmban, 254 mg kryp dhe 308 mg kolesterol. E njëta gjëvlen edhe për panqetën, salamin ose proshutë. Pizzat e ngrira. Këto ushqime mund të tingëdoj në ideale për një mbrëmje të shpejt të ushqimeve të mira. Por një racion i kësaj pizze përmban 1 mg, sodium, po thuaj të shtoni edhe sasin e kripësht për te dozave të lejuara. Salca e paketuar e domates Salca e domateve me paketime qelqe ose metalike rritë tensionin e gjakut. Një paketime salcë domate përmban 654 mg krip. Një racion me makarona me salcë domate me mish përmban 1300 mg krip. Turshit e gatshmet Si pas të dhëna dhe një filgjon me lakër të jo të pregati vetë urvet 953 mg krip. Të të tjera përveç lakrës, si domatët dhe kastravecat janë të zhytura në lëng me krip, pra e evitoni këto përbërje ushqimore. Alkoli Një sasje e vogële a alkoholik nuk shkakton në dëme, por nëse të proni me pirjen e alkoholit, atër ju do të rrisni tensionin e gjakut. Alkoli mund të ndryshojë kundër medikamenteve të tensionit të gjaku dhe të ul efikasitetet dhe tyre. Ëmbëlsirat e paketuara. Ëmbëlsirat biskotat me mbushje shumë gjyrshe që shiten në paketime të bukura janë të mbushura me sheqer në yndyra të ngopura dhe me kripra. Ushqimet të tilla arrisin tensionin e gjakut, sheqerin e gjak dhe gjasat e mbi peshës. Pijet energjike. Konsumimi i pjeve energjike e rritë tensionin si qëto me 6.2% dhe atë djashto lik me 6.8%. Tensioni me statari i gjaku të rritët me 6.4% pas pyrjes se një pje energjike në trupin të uaj. Hipertensioni ose presioni lartë i gjakut ndodhë kur gjaku qarkullon në kapilartë me forcë më të lartë dhe jo konsiderohet e shëndechme. Kur tensioni lartë mund të dëmtoj mure të arterjeve që vuan trupi, dëmtohen edhe venat në tru. Një dukuri e tjilë kur zjatë në kohë mund të shkaktoj komplikacionet të rezikshme nëse lijet pa u trajtuar. Tensioni lartë i gjakut ka simptoma egzistuese paralajmëruese, Prandaj, në këtë video do të këshiloj me një kontrol të përreshëm të tensionit ku do që tjeni për ta pregatitur. Dëme që shkakton tensioni lartë i gjakut janë të shumë të duke filluar nga shëndet i kockave deri të sistemi frymëmarjesë. Edhe pse dëmi që tensioni lartë i gjakut shkakton si diçka e vogël, sa më shumë që qëndroni pa prekur, aqë më shumë rezikon në organizmi. Duke që nëse lidhe direkt me qërkullimin e gjakut, dëmi parë shkaktojt pikërisht e muret e enve të gjakut. Në kapilar arterje dhe vena kryojnë qarje të vogla si pasuje presionit të lartë të gjakut që lëviz në to. Të këto qarje grumbullohen molekulat të kolesterolit duke shkaktuar ngushtime dhe rritë të blokime dhe tyre. Një diçka e tilë ndodhë, Furnizimi i gjaku nuk është në kapacitetin maksimal të ti dhe dëmton organet të i cili duhet të qoj i gjak. Nga anë tjetër, kurenët e gjakut janë të blokuar, zemra duhet të punoj më shumë, gjë që qonë në zmadhimin e ventrikulave. Si pasoj, mund të shkaktoj e dhimbje, kraro uri ose në raste më të rënda edhe atak në zemër. Sistemi nervor Si pas ekspertve të cilve u referohem një furnizim jo e mirë i trurit me gjak shkakton probleme me kujtesën, dhe fenomenin e mendimeve. E njëjta gjë u ndodh arterieve dhe venave në zemër që ndodhen dhe atyre të trurit. Nëse enët e gjaku në tru blokohen, mund të shkaktohet i shemia, nësa në pjesë të trurit nuk kam njaftu e shmo oksigen që Eliza dhe ti fillojnë dhe vdesin. Skeleti i trupi Tensioni lartë i gjakut shkakton edhe umbje të së kockave ose si një ndryshe osteoporoza. Si pas të dhënave, tensioni lartë i gjaku të rrit nivellet e kalciumi në trup që në jashtë, duke mos i lënë kohë i qelizave kockore të përthithin sasinë që u duhet për të u rigeneruar. Sistemi i frimë marjes Njësoj si truri dhe zemra arterje që ndodhe në mushkëri mund të dëmtojnë dhe të blokohen. Kur arterje që furnizojnë në mushkëri të me gjak blokohen, kërkojnë një ndërryrje të me njërshme, pasi mund të shkaktojnë në zmadhimin e mureve të arterjeve dhe dë dëmtimet elasticitetit të tyre dhe shkat ndihmoj në trupin të largohi lëndët e dëmshme nga gjaku, reguloj në volumin e gjaku dhe presionin e ti. Por për këtë, mund të krye në një sërë funksion e është të tjera. Da e tensioni lartë i gjaku dëmton si e në të gjaku të jashtë të vesh, ka vashtu dhe kapilarët brenda tyre, duke si edhe një sërë komplikacion e shtë rënda që duhet të trajtohen me njëherë. Informacione në këtë video ka në për qëllim të plodësoj, të mos zëvëndësoj në nga mjeku juaj, ose ofruese i kujdesit të uaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake në primet ose efektet negative të këtyre përbërstve në shëndetin të uaj. Pasit të adyqonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miq të të